Të majtë të djathtë kanë qenë bashkë në luftë. Edhe Lëvizja Nacionale Shërimtare, një pjesë e madhe elementëve kanë qenë elemente nacionalistë. Po, Abas Kupi ka qenë deri në vonë Lëvizje, edhe socialdemokratë të njohur, patjetër. Madje sa për aleatët diskutohet që Lëvizja nuk ka më shumë se 10 ose 20% komunistë edhe në drejtim, do të them, sidomos për britanikët. Thelbi është këtu që edhe pse ekziston kjo ndarja, është që ose meritën ose gjithçka pas luftës e morën vetëm krau komunist i saj. Dhe krau komunist imponoi versionin e vet. Dhe mas 90-s çështja e debatit ishte kjo që nuk ishte në kuptimin historik se dakord, bëjmë dakord që ikën në datën 29. Enver Hoxha mund ta vinte edhe 30 edhe 50 orë, s'ka rëndësi. Kjo nuk ka asnjë lloj rëndësie. Por ideja është kjo që nëse kjo është një datë, po flas nga pikpamja emocionale dhe politike këtu. Është një datë e cila u imponua nga njëra palë me forcë, pavarësisht historisë saj, pra që ikun pushtuesi në datën 29. A mund të ishte një datë tjetër kompromisi që të gjitha palët të shkonin të bënin të nderimin atje? Sepse sot ndodh kjo që njëra palë shkon datë 28 dhe prulet, pala tjetër shkon datë 29, pikërisht sepse ndahen te simbolika, jo më shumë te historia. Kjo është debat tjetër. Pse, kjo, çfarë ndryshimi do kishte patur nëse do kishte qenë data 15 dhjetor? Mendon se përsëri nuk do ishte jo, datë e kontestuar? Në gjykimin tim, unë mendoj që si ngjarje ose si çështje nuk meritonte një vëmendje kaq të madhe dhe ndoshta nuk ishte pushim aktar. Shiko, unë kam qenë. Sepse kjo është diçka normale se Luani Zoti Rama ndjes e përmendi sikur ka një lloj ndarje të madhe. Këto janë dhe normale. Mos harroni që edhe Rusia bën deri me datën 9, Evropa e bën datën 8.